Në 30 ditët e ardhshme, qeveria Republikës Srpska do të krijojë një marrëveshje që do t'i dërgohet entitetit tjetër të Bosnjës, Federatës së Bosnjës e Hercegovinës për ndarjen paqësore, njoftoi kryeministri RS Radovan Vishković, pas mbledhjes e qeverisë Republikës Srpska në Srebrenicë të njëjtën, me 23 maj, seanca e qeverisë u mbajt në prag të seancës së Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në rendin e ditës, të së cilës është rezoluta për gjenocidin e Srebrenicë. Kjo nuk është shkëputje, ndarja paqësore nuk është shkëputje, ndarja paqësore është e drejtë e garantuar me kushtetut. Ne do të afrojmë atë. Nëse na konsideroni komb, gjenocidal që nuk jemi, atëherë nuk kemi pse të jetojmë së bashku, tha Vishković, pa dhënë detajet e tjera për hapat që do të ndërmarrin. Presidenti RS-s Milorad Dodik po ashtu mori pjesë në mbledhjen e ekzekutivit. Rezoluta e cila propozon që 11 korriku të shpallet ditë ndërkombëtare për kujtimin e viktimave të gjenocidit në Srebrenicë, si dhe dënon mohimin e gjenocidit dhe madhërimin e kriminaleve të luftës, u sponsorizua nga 30 vende. Propozuese zyrtar të asaj ishin Gjermania dhe Ruanda. Mbështetje për të deri më tash shprehen të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, përveç Serbisë dhe entitetit serb të Bosnjë-Hercegovinës, Republika Srpska. Zyrtarët e tyre, pavarësisht vendimeve të gjykatave ndërkombëtare, mohojnë se në Srebrenicë është kryer gjenocid kundër bosnjakëve dhe thonë se atje ka ndodhur një krim i tmerrshëm. Në korrik të vitit 1995, forcat serbe të Bosnjës vranë mbi 8000 burra dhe dje muslimane Srebrenicë. Për gjenocidin e kryer u dënuan më shumë se 50 persona, me rreth 700 vjet burg.